Ajetullah Sejid Ali Khamenei përndryshe është me prejardhje nga familja profetike. Dhe ai është lideri im shpirtëror, tash është Ajetullah Mujteba, Sejid Mujteba Khamenei, biri i tij, nesër vjen tjetër kush, sepse ata nuk zgjidhen vetvetiu, po ato zgjidhet konsenzusi i dijetarëve dhe evlijave, të cilët na nuk i shohim. Ata e zgjedhin dhe normal na ah, si si po qytetar të Kosovës. Është djali i radhës është Po, por nuk ka qenë Imam Khomeini që e ka e ka kry, e ka themelu shtetin Republikën Islamike të Iranit pas revolucionit islamik. Ai nuk është babai i Ali Khameneit. Pra nuk është kjo që djali e merr, nuk shkon me evladije si shkojnë nëpër tarikate. Kjo s'ka të bojë lidhje me tarikatet. Konsenzusi i dijetarëve, njerëzve evlija shumë të devotshëm, mblidhen dhe e caktojnë që ky person ka dituritë hyjnore ma të larta dhe ata e zgjedhin edhe pastaj a e pranon, a s'e pranon, bile vetë Ali Khamenei nuk, ka, nuk e ka pranu këtë pozitë në parlament, thojke, jo, unë nuk jam aq i devotshëm për këtë punë, sa është përgjegjësi e madhe.